Do legalizoni martesat gej? Urdra? Do i legalizoni? Kjo është një gjë e cila sigurisht nuk i takon një partije, i takon shogjëris, i takon forcave politike, i takon një debati shumë më gjërë, ne nuk mund të jemi modern për të qënë modern pa lidhje, ashtu si kunder, ne nuk mund të jemi si shtot një fjal e bugur që më përqenë shumë më katolikë se papa. Ne duhet jemi racional, europian, por duhet një kësisht që të ndjekim me shumë me shumë mënquri dhe urësi rrugën e dur pa bërë kapërcime që së stanojnë. Dekord, për dukët pak hezitus këtu? por Jo, mështë jam hezitus shohen... fare unë, por nuk, që ka, unë gjithmonë kanë akuzuar për ekstravagant e për uh, modernist, gjëra që nuk janë akuzën, fakt, janë krenari për mua, po unë kam shumë zët atë atë ekstravagancën e parve që Rendin me vrapë për të dukë si modernë, dhe në fakt... Dakor, po, është një, një fenomen të të... që pëndohë po në po po pra? gjithë shtetë bashkojtë Amerikës, po miratojnë nuk në gjithë Europën, nuk është një fenomen që... është, është duke ndodhur, është, është një trend ndodhër, në rritë. Po pra, është duke ndodhur në, kam... në shtetë bashkojtë Amerikës dhe në Europë. Edhe ne duhet vrapojmë tani, dhe duhet të bëjmë ndodhë i për parës si të ata. Ne... Nuk jemi, unë nuk besoj që ne jemi dytët mas Gjermanis në asgjë, nuk besoj që Kina po merë frim me zorë se po e kapim ne, unë besoj që ne jemi në një gjëndje që është e turpshme për ne. Dhe besoj që ne meritojmë të jemi në gjëndje tjetër, por në atë gjëndje tjetër nuk mund nga sieli frim a shenjt, po mund nga sieli vetëm vizioni, vullneti dhe puna, puna, puna. Eu lavo, eu lavo, lavo.